Debatit sonte. Sot italiani në informacionet e mia ditët e fundit keni braktisur disi petkun e politikanit dhe kam dëgjuar që jeni kthyer në një parashikues të saktë meqense jemi në këtë atmosferë europiane të ndeshjeve. Kishit sukses me Kroacinë, me sa kuptova? Nuk është se e kam zhveshur petk, po besoj që si çdo qytetar që është në punë vet, pavarësisht profesionit, është tifoz. Dhe në emisione kam bërë, kur më kam pyetur, kam bërë parashikime që kanë dalë. Jo se nuk është se kam në një aftësi të veçantë, por jam referuar analizave në lidhje me lojtarët e dobët për shembull. Ka rastis që atë që ka thënë prestigjozja spanjolle as për shembull, ka rastis që është lojtari më i dobët. Atë që kanë thënë po ato janë lojtarë të mirë, ata kanë performuar. Atë që thon mediat që është në fundin e ciklit Kroacia, kështu ndodhi dhe patëm një rezultat dhe kemi ekip të jashtëzakonshëm. Po që duhet të thënë politikë gjë me lojtarët politikë tash. Po një soi. Do të dinim më pak. A mund keni po kaq që sa të nuhati edhe në skenën ku aderonin çdo ditë atë politikë. Po fakti që ku kam qenë kam fituar në dy herët e fundit, do të thotë që kam këtë nuhatin politikë apo. Pra personalisht në atë që më është ngarkuar, ja kam dalë që t'ja që të sjellë fitoren Partisë Demokratike. Kështu që në këtë sens, për ta thënë për Tesha Kas, që është jashtëzakonshme që ka këtë lloj vëmendje kombëtare, që është ky lloj dhe ky lloj tifozërie që për mua ka fituar europianin tek gara e tifozëve dhe që ka një, po themi, sensibilitet apo dashuri për flamur apo për ngjyrat kuqezin në këto për masa, se nuk bëhet fjalë për klubin, nuk është se tifozëri, kështu është një tifozëri për te në këto dimensionet që është shfaqur. E vërtet e bukur për ta parë për të proklamuar këto për masa, ishit i saktë në parashikimin tuaj me Kroacinë, si u pyes për përballjen e së anës me Spanjën, keni një nuhati sot që flasim, meqense jeni edhe lexuesi i mirë analizave ndërkohë. Tani sfarin të pretendojmë që si me Italinë që është kampion e Evropës apo me Spanjën që është e dyta në Evropë të fitosh, kjo është po themi pak e tepërt, por futbolli nuk është shkencë eksakte dhe nuk bëhet me kalkulime, kjo që gjithçka mund ndodh. Kur kemi luajtur këtu, pra kam mbajmë se kam qenë stadium në Shkodër me Spanjën, duhet merrni vetëm këto topat që dilin jashtë, se fshehen topin fare spanjoll. Pra si stil loja është e vështirë në këndvështrimin tim që të fitojmë, por inshallah ose të bën Zoti mbar ose e mbush shejtani, thjesht këtë janë tona. Të shohim se cili do të jetë fundi, e cili do të jetë rezultati. Nuk po ju marr një opinion për europianin apo jeni edhe ju pjesë e tifozërisë? Unë do rezervoja që të